Për shëndetjen zënës, ritakojmë i përsëri në lëndën Gju Shqipe, tema përralla. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi dallon personazhet e përrallës, përshkruan personazhet sipas ilustrimeve të dhëna, shkruan përrallën sipas strukturës, duke u mbështetur në figurat e dhëna në libër. Formulon mesazhin e përrallës duke u mbështetur në veprimet imagjinare të personazheve, burimet dhe mjetet didaktike, librin nxënësit, libër me përralla, fletore, mjete shkrimi, fjalët kyç, përrallë, personazh, derkuc, ujku, iriqi, lidhja me fushat e tjera, shoqëria dhe mjedisi, arte. Situata e të nxënit. Dëgjojmë nxënës përrallën tre derkucët. Na ishin njëherë tre dërkuc që jetonin në rrethina të bydhet. Më i madhi ishte serioz dhe shumë punëtor, por dy të tjerët ishin përtac që mendonin vetëm të argëtoheshin. Kur ja behu vjeshta, më i madhi u tha: "Ju e keni mendjen vetëm të lodroni e të argëtoheni, mirë po dimri po troket dhe s'keni as shtëpi ku të futni kokën. Kur të mos ketë gjë për të ngrënë, ujku do të kujtohet për ju." "Ujku? E kush ka frikë nga i tortolec?" "Eje tani, mjaftu mburët. Ja, më shikoni mua. Shtëpia ime është tuaj se gati. O burra, të ndërtoni edhe ju një shtëpis që t'i bëj ballë dimrit të ashpër." "Eko, ka më të qëndruesh me se sa një kasodhe prej kashte," u zgërdi vllai mesëm. "Veç kësaj, duhet më pak kohë për ta ndërtuar. Shikoni, po e vendos edhe një perde të kuqe mbi derë. A nuk është e përsosur?" Pyetja i dy lepuj që ishin aty afër. Vllai i vogël vendosi ta ndërtonte shtëpisën me tru. "Mirë po, si ishte marangozi zoti?" "Nuk do të mere me vogëlsira," tha me vete. "Rëndësi ka që shtëpia të qëndroj më këmbë. Më duhen edhe 2 apo 3 gosht. Kam bërë me të vërtet punë të mirë," mendoj dhe u bashkua me vllajën e mesëm i cili po e priste për të luajtur. Një mëngjes të bukur, derkucët pan të habitur se pylli ishte zbardhur nga të bora. "E ja të luaj me të borë," i tha me padurim vllai i vogël atij të mesëm. "Kujdes nga ujku," i këshilloi i madhi. "Mos u largoni shumë." Të dy vëllezrit nuk javun veshin dhe nisën të luani dhe të rrëshqisnin të gëzuar. Papritur, pas një beme u shfaq ujku i lig. Dy vëllezrit e vegjël ja krisën vrapit me të katra. Kur pan një kasullë kashte, hynë brenda dhe kujtuan se shpëtuan nga ujku i uritur. Për fat të keq, po e fjalë për kasullën e vëllait të mesëm. Ujku friu me të dyja bulqit. 1, 2, 3 herë dhe kasollja fluturoi në ajër. "Shpejt, jam mbathi për shtëpinë time," bërtiti vllai i vogël. "Është për i druri dhe e fort. Më prit, mos e ndërterëm. Ujë kosh pasmeje," fili vëllaj tjetër. Lezrit ja dollën të mbyllin derën dhe po prisni me zemër të ngrirë. "Dogat qenë kënë të mira, ama aji që e ka ndërtuar nuk marrë ka vesh nga zanati," u ngërdesh ujku. "Shikoni çfarë do të ndodhë nëse i këpos një shkel në derës." Dërrasat e shtëpisës së vllajt të vogël fluturuan nga të katër anët. Të dy derkocët të tmerruar janë mbathën për të shtëpia prej kurie vllajt të tretë. Sa po vinë brenda, nxituan të fshiheshin poshtë tryezës. "Vlla, vlla, na ndihmo! Ujku i keq për na ndjek. Na i shkatroi shtëpisa dhe pas fare do të fije edhe këtu," u qanë ata. "Mos u trembni," i qetësoi vllai i madh. "Këtu jemi të sigurt, por ju nuk dëgjuat këshillën time. I ndërtuat kasollet sa hapen mbyll syt. Tani që diteni që nuk u bën ballë sulmeve të ujkut. Mua më janë dashur muaj për të ngritur këtë shtëpi. Kam përdorur drulisi për dyere dritare, ndërsa muret janë prej guri. Aty ujku do të thyej turint." "Uff, një kasolle tjetër për të shembur," mërmëriti ujku i qëndosur. Pasi mori frymë thellë, fryu e shfryu aq fort sa deshi plasi kërharori. U përpoj sa mundi ziu, por shtëpia nuk donte t'ja dinte. Ranata dhe hëna nisi të shkëlqente në qiell. Ujku ishte i raskapitur, sa mezi po qëndronte në këmp. "Keni, keni,
Kene fituar ju. Po, po ike. Bel pësojnë nësa. Dy vëllezrit e vegjel sa si mban të vendi nga gëzimi. Të mos gëzohemi ka i shpejt, tha i madhi i menqur. Ujku është shumë tinak. Me siguri, a i do të mendojnë dë një dredhi. Ndaj, qëndroni sy hapur. Rruga e vetme për të hyrë në shtëpi, ishte oxhaku. Në qovë se ujku do të përpiqe të hyrë nga oxhaku, do të apres një papritur e pak këndshme, tha vëlla i madh. Të tre derkucët ndezën një zjarr bubulak në vatër dhe mbi trut që tigjeshin vunë një kusi të madhe me ujë. Vëllai i madh kishte të drejtë. Pasi pushoi pak dhe mblodhi forcat, ujku u hodh në sulm. Kishte hipur mbi çati i vjetur asi dhe pomati të futej në oçak. Kur mendonte të tre derkucët e lezetshëm dhe topolak, goja i shkonte lëng. Olele, uf, uf, olele, çfarë dhimbje kalamaja? Ujku i lik përfundoi drejtën e ujin që po flonte. I lahtarisur e me bishën të shal, u turte dera e pasaj u shtuk drejt pyllit. Ashtu si që ka të ndisur, me siguri do t'i linte të qetë tre vlesrit. Të rëmbyer nga të qeshurat, të tre derkucët dolën që të festonin fitoren në ndritën e hënës. Këtë jetutje, ata do të kërcenin e do të këndonin sa t'ua kishtë anda, por shtëpit do t'i ndërtonin të forta si shtëpia e vëllait të tyre të mençur e punëtor. Ky mësim u kishte vlitur shumë. Larg syve kureshtar dhe për të qetësuar dhimbjet, ujku e kaloi natën i ulur në ujrat e ftohta të përrojit. Pas asaj që ndodhi, u përpoq me të gjitha mënyrat që të qëndronte larg tre derkucëve. Tani nxënës, pasi e dëgjuam për rallën, do ta shkruajmë atë në libër sipas strukturës së dhënë. Hyrja, zhvillimi dhe mbyllja. Për të formuluar fjalitë sakta dhe të plota, ju ndihmojnë në ilustrimet e dhëna me figura. Ushtrimi numër 1 do ta punojmë në fletoren e klasës. Ndërsa ushtrimi numër 2 do të shkruajmë një përrallë duke u mbështetur në figurat e mposhtme. Këtë ushtrim do ta bëjmë detyrë shtëpie. Kujdes nxënës, si që shikoni, personazhi kryesor është Iriqi. Punë të mbarë.